Po, mirë jam. Me përshjet një që më fotografove mu. Vesh përshjet, mora se perush traditën shqiptare. Po, për një punë, mirë që perush traditën shqiptare. Po, për një punë, jo mirë. Se? Kënë Serbia ka pas qesh bakon shqiptarë me në gjy gishtin halasione. Unë jam i fshatit ka pas qitë venit, jam kërtira Abdulram Dakaj e kum përsit emnin Gega. Sër ka bashin akon Gega me mija vjetë, e 1913 kër janë prej ka boshin 98 burra për një noti ka prej Serbija në Kish. Në Kish, a? Kish, po e tja 2 gratë e kanë hub me emin Dakaj, akon Gjeg, edhe unë e këmë përsit që 50 Gjeg ka për. Po ti ku shirë që më fotografove mu? Une jam i mësus jam, mirë atë kohë si të ravjetë, si të bispata që e fëtyje për jirë që të kohë. Bumë atomike, mësus, bumë atomike pranë mikë. Mirë poshëm, mirë Abdulram Gjega, 78 vjetë i kam, më kohë një jam... Nga tradita shqiptare, hajde!